Fuqia të bërit të shqiptarve është shumë e madhe. Historia e një Skënderbeu, historia e një Onufri, historia e një Konice, historia e një Najfrashri, e një Mjede, e një Fishte, e një Noli, apo dhe një Migjeni, tregon që në kondita ekstremisht negative, ekstremisht në boshllëk, Shqipëria është bërë. Është bërë.